në të kaluarën. Ka jetuar një epokë dhunës së Pandërprerë dhe gjakderdhjes. Ishte një kohë para se ndonjë ninja dhe kishte krijuar një fshat. Dhe shinobit jetonin në klanet organizuara ku betejë ishte gjithçka që dinin. Ndër klanet e panumërt ato ninjave, Uchiha-t u dalluan më së shumti, për shkak të Sharinganit dhe chakras mbreslënëse që ata kishin. Për këtë ata u dalluan tepër. Sidoqoftë, ishte një klan që mund të qëndronte përpara dhe ata njiheshin si Senju. Anëtari më i famshëm i klanit të Senjus ishte lideri i tyre, Senju Hashirama. Gjatë gjithë historisë së tyre, Uchiha dhe Senju ishin ndërthurur vazhdimisht në betejë. Gjithsesi, por në të vërtetë dy klanet ishin lodhur, duke duruar betejë të pafundme, njëra pas tjetrës. Ata kishin të ikaluar limitet, Senju t'ju ofruan Uchihave, me shpresë për një armë pushim, për të cilën Uchihat ranë dakord. Të dy klanet ndërtuan një fshat, që sot njihet si Konoha. Sidoqoftë, nga frika se mos Senju do ta shtypte atë dhe klanin e tij, Madara Uchiha u përpoq të mbledhë mbështetjen që t'i jepte fund Hashiramas. Sidoqoftë, Uchiha të refuzuan ndihmën, kështu që Madara braktisi fshat. Sidoqoftë, në mënyrë që të merrte hak për atë që ai ndjeu se ishte tradhëti, Madara përfundimisht u kthye në betejë kundër Konohas. Betejë u zhvillua në një zonë që ne njohim sot si Lugina e fundit. Dhe sa i përket Madarës,
ishte Ashirama, ai që doli fitimtar. Madara Uchiha e humbi betejën. Por beteja nuk mbaroi kurrë në të vërtetë. Por sidoqoftë, beteja e vërtet vetëm sa ka filluar.